shqiptarët të emigruar në mbretërinë e bashkuar kanë pushtuar rrugët e Londrës duke kërkuar shkarkimin e sekretarës së brendshme, Suela Braverman, e cila deklaroi se jugu i Britanisë së Madhe po përballej me një pushtim nga emigrantët e huaj, ndërsa akuzoi shqiptarët se abuzonin ligjet e tyre. Qeveria shqiptare ka reaguar në lidhje me deklaratën dhe kryeministri Edi Rama deklaroi se është ende në pritje të një falje nga qeveria britanike. Qytetarët shqiptar vendosen muzikën shqiptare në prapavi dhe dolën në protesta, pasi në disa nga kartonet e tyre shkruhet se ata nuk janë kriminalë dhe se punojnë dhe paguajnë taksa si të gjithë qytetarët. Reagim të madh shihet edhe në përrjetet sociale ku qindra njerëz në Mosmirja kanë publikuar video të tyre në kundërshtim. Rama ka akuzuar Britaninë e Madhe pas deklaratës se po i përdor shqiptarët si koja turku për të justifikuar politikat e saj të dështuara për kufit dhe migracionin. Shqiptarët janë tashmë grupi më i madh i atyre që kalojnë kanalin anglez me varka të vogla dhe mira shqiptarë që jetojnë në Britani janë mbledhur në qendër të Londrës për të protestuar kundër akuzave të sekretares së brendshme Suela Braverman për një pushtim të refugjatëve nga shteti evropian, pasi dolën në pjesën më të madhe të sheshit të parlamentit dhe urës Westminster, duke valvitur flamujt shqiptarë edhe policët gjatë protestave u pan gjithashtu në fuqi në sheshin e parlamentit për të frenuar demonstratën. Kjo situatë vjen pasi numri i njerëzve që kanë kaluar kanalin me varka të vogla u rrit nga rreth 300 në 2018 në më shumë se 30000 këtë vit, me shumë që vijnë nga vendi jonë sipas deklaratave. Sekretarja e Brendshëm e akuzoi disa të ardhur nga Shqipëria për pretendime të rreme se janë sklever modern, pavarësisht se kanë paguar mira për të ardhur në këtë vend. Ky abuzim i sistemit ton duhet të ndalet ku ajo tha se Britania u përball me një pushtim refugjatësh, shumë nga ata që largohen nga Shqipëria thon se po i shpëtojnë korrupsionit dhe shfrytëzimit nga banda. Njerëzit nga Shqipëria, Siria, Irani, Afganistani e Iraku janë ndër ata që rrezikojnë më shumë udhëtimin e rrezikshëm përtej kanalit anglez, por siguria më e rrept në vitet e fundit ka bërë më të vështira format e tjera të hyrjes për të fituar azil. Shumica e atyre që kërkojnë azil kur arrin atje u pranohen kërkesa kurse ata që mbërrin me varka të vogla përballen me vonesa të mëdha në marrjen e një vendimi fillestar për azil, që presin të paktën 12 muaj. Çfarë mendoni ju për deklaratën e sekretarës dhe a mendoni që qeveria jon mund të bëjë diçka më shumë? Faleminderit që na ndoqët dhe na lini koment se për çka dëshironi të bëjmë video në ardhshme. Nëse dëshironi të lajmëroheni për lajme të reja ose të mësoni diçka më shumë na bëni subscribe dhe like që ta dim se ju ka pëlqyer dhe të bëjmë për ju video të ngjashme në kanalin ton sa të rosh do mësosh